Përshëndetje. Ju falenderojmë që telefonuat. Mund të bëni pyetjen tuaj për doktor Yllin. Po, do bëj një pyetje doktor Yllit. Po. Tashi unë po bëj 3 muaj jam operuar nga tëmthi. Po. Më dëgjon? Po, po, të dëgjojmë. Po. E, edhe tani po, mbas këtij operimit kam një problem me urinën, kam një mungesë, një djegje me illaf apo një mungesë, një jo të bërje mirë. Ke pengesa në urinim. Nuk urinon mirë apo nuk është ngjyra e urinës e mirë? Po, po. Nuk urinon mirë. Po. Ka pengesa. Hm? Atëhere, pengesat në urinim. Po edhe djegje. Edhe djegje. Edhe djegje. Më duket se nuk ka të bëjë fare me problematikën që ka kaluar, me atë ndërhyrjen. Jo, po t'i ndryshonte ngjyra, do të thoshim që shiko, kjo bilirubina me vërtet nuk po bën atë qarkullimin e duhur në organizëm. Atëhere, kjo duhet të përdori, për shembull, se duhet të ketë ndonjë çik infeksion urinar që e ka këtë problem, hithrat i bëjnë shumë mirë, radhiqja i bën shumë mirë, nëse ka kështu trëndafil të egër, bishta qershie, si çaj, për shembull 20-30 kokrra trëndafil të egër t'i ziejë në 2-3 gota ujë dhe ta pijë, dëllinja e kuqe ose e zezë, pra ke një mori bimësh që të ndihmojnë më së miri në këtë infeksion urinar që mund të keni juve.